Ashtu si që ishte paralajmëruar, gazeta gjermane Bild publikoi raundin e dytë të përgjimeve që dëshmojnë si pas saj përpjekje për blerje votash, friksim dhe keq përdorim të zyrtarve të administratës publike në zgjedhje. Ato nisin me një bisedë të kryeministrit Edi Rama me atë që e përditshmja gjermane e cilson si një drejtor të Ministrisë së Brendshme dhe person të ngarkuar me fushatën elektorale Arben Keshi. Përgjimet janë pjesë e dosjes 184 të përmendur shpesh nga Partia Demokratike. Në total janë 16 përgjime dhe në njërin prej tyre është kryeministri që kërkon të di nëse është realizuar objektivi, ndërsa Keshi ankohet për presione nga Flamur Noka dhe mbështetësit e PD-s. E ka realizuar objektivin këtu? Them që po. Tani me pjesën e atyre që po na thon komisioneri, kemi realizuar. Ashtu, ha? Them që po. Po ata maskaret që më bërë në presionem, bro, ha? Po, deshin më kapin mërët, apaj, nërin po në 2 minuta shumë sa u futa kështapi, se më pritëshin kë hoteli ku fleja. Që të bëshin të rëtëtë? Po, e nga 50 dhe, si e këtë pjesën e pensioni me të gotitë në shumë. Aje, që kene, të mund të atë. Po, ku të delë, do të shle mund në gëmë. I dyti u publikua përgjimi një bashkëbisedimit të Keshit me ish deputetin e PS-s Artan Gaçi, bashkëshorti i ministres së mbrojtjes Olta Gjaçka. Gaçi i thot se kryeministri është shumë i kënaqur prej tij dhe se ka kopësitur zonën e Maqellarës. Se vlerësim të jashtëzakonshëm për gjithatë. Gjithë Maqellarët ka vetë ty, ai është personi. Është ai ka kopësitur, ai ka thotë aty e ka komplet ka gjithë gjë. Edhe 2011 fitoi tha, po ashtu do ta me kutjeta. Në përgjimet e siguruara nga dosja hetimore 184 përfshihet edhe ish ministri i energjisë Damian Gjiknuri, njëkohësisht deputet i qarkut të Florës, i cili i thot Keshit se do t'i dërgojë një furgon me çuna problematik për t'i patur aty për çdo nevojë. Ne kemi do të çojmë ato çuna në Kesh aty në furgon kështu tjetër aty. Dhe një sa që të rinë aty do vinë shtabi. Sa shumë për çdo rast. Mos dalin zonën nga ato tipat problematik. Gjithsesi ti jena dy përzorar. Bildi flet edhe për pazar për blerje votash. Ai lë të kuptohet se një votues nuk ka pranuar ta shes votën për 30.000 lekë të vjetra dhe përgjigjja e Keshit ishte: "Le të shkoj tek PD-ja." Po, ato 40 në Kosovë. Po leje, le të sfidoj leje. Shkoj tek PD-ja. Biznesmeni Besim Krashi rezulton po kështu të jetë përgjuar nga prokuroria, ndërsa flet me një qytetar lidhur me blerjen e votave sipas Bildit dhe i thot pjesëtarit të shtabit elektoral: "Jepi të paktën 30 apo 40.000 lekë për votë." Krashi gjithashtu ka pasur një bisedë me Gjiknurin, i cili i kërkon llogari biznesmenit se kush është angazhuar tek ajo që ai e quan komuna e tij për të mbuluar pjesën e transportit, i cili për Bildin është në fakt transporti i parave. Një tjetër emër që shfaqet në përgjime është ai i Pierin Ndreut, aktualisht kandidat për bashkinë e Lezhës, që i telefonon drejtorit të drejtorisë arsimore në Dibër, Drini Gjeçi, dhe i kërkon të bëjë presion drejtorit të shkollës së Reçit për ta deklaruar hapur votën e tij pro PS-s. Po ai telefon ti rreshtat të Lezhit, ti drejtorit të Reçit. Bartë tuaj. Po rreshtat drejtorit të shkollës tuaj me deklaru votën hapur, ato se më thos ti që në poshtë përpjesë tuaj. Nuk janë shumë kançme. Deklaro votën hapur atje sa i ke për PS-n. Ndryshe ditë na han Vetë Ndreu reagoi pas publikimit të kësaj bisede duke e cilësuar atë në fakt një komunikim normal që s'ka të bëjë me shit blerjen e votave, por me votat e një socialisti i cili normalisht duhet të votojë partinë e vet.